listat e hapura tashmë janë një fakt i pak thyeshëm mbrapsht. Kushtetuta ka përcaktuar qartë që në zgjedhjet e 25 prillit, qytetarët shqiptarë të kenë mundësinë të shprehin vlerësimin e tyre dhe të japin votën e tyre jo vetëm për partinë politike, por dhe një prej kandidatëve në listën e secilit prej subjekteve zgjedhore garuese në ato zgjedhje. Dhe duke u nisur nga kushtetuta, Partia Socialiste e Shqipërisë ka propozuar një draft i cili është bërë publik nga përfaqësuesi ynë në Këshillin Politik Zoti Gjiknuri dhe ky diskutim është zhvilluar sot edhe në grupin parlamentar me qëllim që përveç pjesës që do të vijojë diskutimi në Këshillin Politik dhe ne e inkurajojmë Këshillin Politik ku janë përfaqësuar dhe subjekte politike jashtë parlamentare me qëllim që të gjejmë gjuhën e përbashkët në përkthimin, do ta quaj unë, si duhet të ndryshimeve të miratura në kushtetut në kodin zgjedhor. Dhe për të ndihmuar procesin dhe për të mos humbur më kohë, në kuvendin e Shqipërisë do të depozitohen ndryshimet e propozuara, ndërkohë siç jeni informuar nga opozita parlamentare ose që të jem korrekt, nga një deputete e opozitës parlamentare është propozuar, janë propozuar disa propozime nga ana tyre. Ata kanë të thjeshtë që bashkë me propozimet tona të depozitohen në kuvend dhe në grupin e punës të ngritur në komisionin e ligjeve të filloj diskutimi dhe unë shpresoj që edhe nga ana e opozitës jo parlamentare ne të kemi mundësinë që të vazhdojmë diskutimin me ta dhe e nxis Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe parti tjera jashtë parlamentare që të kontribuojnë me propozimet e tyre, por më lejoni të them që drafti i propozuar prej nesh është një draft që i ka marrë 100% të gjitha sensibilitetet dhe propozimet e shprehura deri tani nga të gjitha këndvështrimet politike. Pra, listat janë 100% hapura. Pse janë 100% hapura? Sepse çdo kandidat në listën e secilit për subjekte politike do të marrë vlerësim me votë nga ana qytetarëve.